si ma shpjegoni mua që Bashkimi Evropian i thot Kosovës që unë liberalizoj vizat me ty, ti duhet bësh delimitimin e kufirit me Malezi. Dhe ndërkohë hap kapitulli negociatash me Serbinë që nuk e njeh fare Kosovën, jo më të ketë bërë delimitimin e kufirit. Dhe si e shpjegoni ju që mbasi Kosova e bën, Bashkimi Evropian nuk i liberalizon vizat. E dini se sa njerëzve u ka dhënë Bashkimi Evropian drejtën që të hynë në Bashkimin Evropian pa vizë që nga viti 2014? Mbi 100 milion njerëzve. Dhe e dini nga? Nga vënde, ku e ku më largë zemrën së Europës e sa Kosova? Qa është kjo? Qa është kjo? Qa është kjo korupcioni dhe krimi organizuar në Kosovë? Kush i ha këto? I hani ju. Gjose nuk i hani, atë mos ja jepni shqiptarëve të i hanë se këto janë broçkula. Këto janë broçkula. Bashkimi Evropian nuk ka... Ju lutem, është në diskajta herë, zotë i Gjusit, përërë në vëndjë të rejtë vëmëndjën. Plotësimit, ose jo të plotësimit kushteve, Shqipërisë. Nuk e ka sot këtë. Bashkimi Evropian sot ka një debat brëndshëm, të imponuar nga dinamikat brëndshme dhe të lidhura me një periudhë të tërë krize që ka marë për pjetën qysh me shpërthimin e lumit të refugjatëve. Tani, për Shqipërinë po flasë, për Shqipërinë po flasë, për Shqipërinë po flasë, po. Zoti Gjoni ndalot rëpsisht të ndërysht të vëndit, lume të rejtë vëmëndje, që është do të mos më lejoni të marë masë të tjera. Digjoj këtu që Gjermania ka vën kushte. Se i ka vën Gjermania kushte? I ka vën për çfarë? Kushte të Gjermania i ka vën për politikën e vetë të brëndshme. Dakor? Dhe në funksion politikës vetë të brëndshme. Dhe pse edhe në grupin më të madh parlamentarë të Gjermanisë bëhet një debat deri në momentin e fundit, sikur çfarë po japim Shqipërisë, dhe ka vota pro dhe ka vota kundër, me gjithë kushtet. Për kë? Për politikë të brëndshme. Natyrisht, nga ana tjetër, Gjermania, që t'jeni shumë qartë, ka thënë po vetëm për një arsye, të cilën e ka shprehur dje në Mosgabon, ai reporteri i Bundestag, sepse kancelaria ka dhënë veton që nuk ka ndarje me Shqipërisë dhe Maqedonisë Veriut dhe do t'jetë po për Shqipërinë. Dhe grupi parlamentar është akomoduar falë disa miqve të Shqipërisë që nga Johan Vadefulli dhe të tjerë që i përkisnin grupit skeptik të cilët e udhëhoqën procesin për të shuar të këpore e Gjermanisë. Tani, 9 kushte nuk janë 9, janë 999. Dhe këtë bëni mirë të mësoni ju që se dini dhe bëni mirë të thoni gjithë shqiptarëve. Sepse ne në procesin e integrimit duam dhe duhet të nëmërtojmë Shqipërinë Evropiane këtu. Dhe ato kushte janë të gjitha të lidhura me punë të cilat si u thanë, si su thanë, do të bëhen. Pa tjetër. Pa tjetër do të bëhen. Nuk diskutohet. Sa ko ka që e them, dhe ja u them gjitha tyre që thonë, qa është këmë e timu, pushim nga puna, po këta
kanë vënë pasuri marrëdhënëse. Dhe ju kanë thënë, jo, vettingu nuk është pushim nga puna. Vettingu është pastrimi sistemit, krijimi një sistemi ku gjykatës dhe prokurorët janë të verifikuar si të pastër, dhe pastaj ai sistem ju kanë thënë që ditën e parë do t'i thrasë këta të tjerë. Do t'i vi rrallë këtë të tjerë, do t'i hajtë këtu, po. Këto vilat, e këto kontor, e këto faturat e bigjozit Monte Carlo, me qëfar i bërë zotrove? Te komisioni vetimut, mjafton të mos i justifikosh dot, dhe del jashtë dhe të mbaron punë komisioni vetimut. Po, tani ata janë qytetarë të lirë. Janë qytetarë të lirë. Dhe qëko që ka tjerë, si një prokuror në Durrës, i cili, është sot prokuror, dhe punon për organizatat kriminale, dhe ju bën shantash në punët të shtetit. Në punët të shtetit. Arestohen, thot. Mësohe që nuk areston kryeministri, nuk areston qeveria, areston drejtësia dhe procesi i ndërtimit të një drejtësie që areston, është kjo që po bëjmë. Sepse nuk më padhët kryeministër para 30 vjetësh. Më keni në pak vjetë. Që qarë nuk është bërë, 30 vjetë mos më kërkoni mua. Se për të më kishit mua që para 30 vjetësh do flisit ndryshe sot. Pa tjetër, nuk diskutohet. Dhe do flasim ndryshe në basë sa vjetër kur të shikoni që këto që përë thëmë, do t'jenë fakt. Këtu do jemi. Tani, të kthejmë një tema e Bashkimit Evropian. Për mua, në raport me ne, për momentin, sepse nuk e dim që do thotë Bashkimit Evropian, nuk e dim që do thotë Franca, nuk e dim. Ju e dini. Po, e dini se ajo ka thënë në altmadhnia e ti, atje në fund. Por... Zoti Gjuzi për 2-3 mëndje, në? Por... Si do qoftë, leti referohemi këtyre dy kushteve. Duja. Ato tja pëstaj janë 999, dhe e kur të vidita që ne të kemi mbyllur gjithë kapitull. Këto dy kushte janë dy kushte për të ullur në tryes dhe për të formalizuar procesin e negociatave, që nga nga tjetër duhet të theksoj, qysh vjetë në mënyrë informale, gjë që s'ka ndodhë në parë, nga pikpanja teknike, ka njësë në Shqipërinë, ka njësë në Majdoni Veriut, duke filluar procesin e screening. Por, duke në thënë, shiko, ne do bëjmë të me ju, po do bëjmë si kur s'po e bëjmë, se pastaj në kryojnë shqecime me ata tjere. Qa shqecime shkryo? Kryojnë shqecime, sepse fillon një kazan këtu, një kazan atje. Në për Europë edhe ngrihet temperatura e brëndshme. Tani ju thoni, Shqipëria, këtu ju jeni të parë që thoni Shqipëria nuk i meriton t'i hapi negociatat, por ne duam që negociatat hapen, se duam që t'jeshim qafe sa më parë këta që kemi mbi krye. E thoni ju, e thonë ata që janë këtu. Ndërkohë që e vërteta e thjeshtë është se deri vjetë, ishin zgjedhjet, pra, kur do merë vendimi vjetë, ishin zgjedhjet Europian. Dhe ata e thoshin copë, po njo para kamera, të barojnë një zgjedhjet. Po pëse të barojnë një zgjedhjet? Shlinje kanë zgjedhjet të kju, me Shqipërinë dhe me kushtet që Shqipëria ka plotësuar apo s'ka plotësuar, po pa tjetër kanë,
sepse a është gati Shqipëria, a është gati Shqipëria, objektivisht e thot Komisioni Europian, politikisht e thonë ata që janë më lartë, që janë Këshilli Europian, dhe tek politika, nga eksperienca juaj dhe e jona, gjuha rrotullohet si pas interes. Si pas interes. Normal. Ska mund asnjë arsye dhe asnjë prirje që të them që këta po na bien qafë, sepse ata nuk e kanë për të na qafë. Ata e kanë problemin me në rast parë administrimin e situatës brendshme në vendet e tyre. Pastaj me administrimin e situatës brenda Bashkimit Evropian.